Se nuk është në kuvend, këta kanë lëndër heqje, dhe persona tjerë gati krejt anonimusa nga pok e njëta parti kanë lënë betimin vitin e kaluar dhe kjo vetëm për t'i mbajtur mandatet, jo për më shumë. Do ta lëshoj edhe një insert që e ka qarkulluar sot nga një bisedë që kam zhvilluar unë në Rubikon me kryeministrin e tashëm zotin Albin Kurti, atë botë ishte në opozitë, lidhur me listën e Serbëve, pra ka qenë me qëshor 2017. Do ta shohim rezia video numër 4. Zoti Visari Meri, në këtë studion janë pa të thënë se lista sërbe duhet shpallut zyrtarisht si jo legitime dhe jo legale në Kosovë. Ka qenë tillë rasti kur ajo u erdhi për herë të parë në Kuvendin e Republikës. Unë besoj që nëse vazhdojnë me sjelljen e tyre destruktive, siç po bëjnë, do të mund vim të ajo pikë, por unë nuk mendoj ilegale. Po unë nuk mendoj veç se që kjo do të jetë prioriteti javës para për muajt parë qeverisjes tonë. Pra do të kemi shumë punë të tjera, veç se nëse nuk bëhen konstruktiv në Kuvendin e Republikës, nëse vazhdojnë të instrumentalizohen nga Serbia, edhe nëse këtë fillojnë ta pasurojnë edhe me shkeljet ligjit e të kushtetutës, nuk është ne që të ta bëjmë një gjithë të tjilë, por do tjetë obligim i organeve të drejtësis ta bëjmë një gjithë të tjilë. Pra, Zoti Kurti, paralajmëron të se do ta shpalte ilegare listën në Serbë. Po fletë Zoti Kurti që gjitha këto i ka bë vetë. Me partinë e tij. Sjellje jo konstruktive, shkeljet e ligjit. Mohim të kushtetutës. Mohim të kushtetutës. Mohim të flamurit. Gjithë e ka bo. Po, situatat po ndrojnë, rrethonat po ndrojnë. Dhe sigurisht këtu do ashta me u lidhë dhe me një çështje tjetër, që zonja Kusari një mendë dhe duhet të konsideroj situatë normale e komunikimit me një kolegë vetin deputet. Por fakti që i kanë demonizu të gjithë, pa preja shtim, kur të tjerët i kanë prit publikisht zy. Zotë Radina i pra pritur në zyr. Zyr, si në kryetar. Kalshu, ka qenë lisë zesë. Kalshu komunikat për atë punë. Se ka mujtë me prit në zyr, s'pelshu komunikat, po kalshu edhe komunikat që ka prit në zyr, në cilësi të nën kryetarit të partisë, aso ku ka qenë asë i akuzum, asë në listën e zezë të SBA. Por, lidhet këtu, janë dy çështje për mu kogja interesant. Në kohën kur zonja Kusari ka zhvillu këtë bised me kolegun e saj, si miq, kur t'ja ka quajtë kriminel Radojçiçin kuvend. Pra, kjo për mu është kogja paftyrësi. Me quajtë dikon kriminel në publik, ndërsa privat